Një informacion i mbritur në rrugë operative në komisariatin numër 4 u bë shkak për zbulimin e një arsenali me pjesë armësh në rrugën 5 Maj një ditë më parë. Në këto shkure, pra një bloku pallatesh, banimi, policia gjeti të futura në thas dhe qese pjesë të ndryshme armësh dhe municionesh. Forcat e rendit sekuestruan 73 fishek luftarak, rreth 150 krehër që mbajnë fishek të kalibrave të ndryshëm, 92 pjesë shulit të armëve të zjarrit, pjesë armësh automatike, një tyt mitralozi, dy pajisje optike për armët, si dhe 4 targa, nga të cilët 2 ishin angleze, një italiane dhe një shqiptare. Për këtë ngjarje, policia nuk ka arrestuar ende asnjë person të dyshuar, pasi edhe gjatë vëzhgimit nga agjentët asnjë person nuk është parë televiz në zonë. Disa prej armëve janë dërguar në laboratorin e policisë shkencore për të ekzaminuar nëse janë përdorur në krime të mëparshme. Në Tiranë, vitet e fundit janë zbuluar më shumë se 5 baza armatimesh. I fundit ishte me datën 20 gusht, ku në banesën e kujtim Qaushit u zbuluan disa armë të sofistikuara. Baza më e madhe e armëve në vitet e fundit u identifikua nga policia një vit më parë, ku pas rrëfimit të një të penduari, u zbuluan 18 baza armatimesh pra një kompleksi në Tiranë. Gjatë hetimeve për zbulimin e tyre, efektivet janë ndeshur me armë të kalibrit të lartë, siç janë snajperat apo rastet kur janë fshirë numrat e serisë me qëllim për të vështirësuar punën e policisë në dokumentimin dhe zbardhjen e ngjarjeve kriminale. Punisht e armësh janë gjetur dhe në Ysberish dhe në zonën e liçenit, por ekspertimet nuk kanë shërbyer për zbardhjen e ngjarjeve kriminale.